Po, përshëndetje Nisida, Eviz Berberi, drejtori i përgjithshëm i Autoritetit Rrugor Shqiptar, një prej bashkëpunëtorëve më të ngushtë të Ministres së Infrastrukturës dhe Energjisë zonjës Belinda Balluku, si dhe dy biznesmenët Valter Begaj dhe Ervi Islami pritet të përballen me gjykatën e posaçme ditën e sotme në orën 13, ku pritet të komunikohet masa e sigurisë arrest me burg marrë në mungesë të tyre dhe ekzekutuar më pas nga policia e shtetit. Ndaj zotit Berberi dhe dy biznesmenve rëndojnë dyshimet për akuzat e korrupsionit dhe pastrimit të parave, nga hetimet disa mujore të prokurorisë së posaçme, të cilat ka nisur mbi bazën e disa indicieve të dala në media, rezulton se Eviz Berberi ka blerë një kompani nga Valter Begaj në shumën e 800 eurove në vitin 2018. Më pas këtë kompanie ka kaluar në disa duar të tjera duke e shumë fishuar këtë çmim, por në kohën që emërohet këshilltari Belinda Ballukut në vitin 2019, ai detyruhet ta shesë kompaninë e tij tek njerëzit e besuar dhe kjo kompani kalon në disa duar dhe në finale sërish tek Valter Begaj. Pasi punon për disa kohë si këshilltar pranë zonjës Balluku, kjo e fundit e emëron në krye të Agjencisë Eficiencës së Energjisë. Në këtë pozicion, sipas hetimeve të prokurorisë, ai ka firmosur 3 procedura tenderuese ose 3 tendera në favor të ish-ortakut të tij Valter Begaj. Dhe më pas, Valter Begaj, sipas hetimeve të SPAK, rezulton se ka kaluar transakcione në llogarinë e Dam SHPK, pra kompanisë që sipas SPAK kontrollohet në mënyrë të tërthort nga Eviz Berberi. Pas këtij pozicioni, ai shkon për disa muaj koordinator për ndërtimin e Spitalit Memorial në Fier dhe katapultohet më pas në një pozicion shumë të rëndësishëm për menaxhimin e një portofole më të rëndësishëm të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, siç ishte posti i drejtorit të përgjithshëm të Autoritetit Rrugor Shqiptar. Edhe në këtë detyrë, sipas hetimeve të SPAK, njëra nga kompanitë që ka fituar tendera nga ky institucion me firmën e Berberit, edhe pse në konflikt interesi dhe sipas SPAK ka kërkuar dhe marrë rishfete, është kompania e Valter Begajt. Po ashtu, në të njëjtën mënyrë, përmes shoqërisë DAM, ai dyshohet të ketë përfituar rishfet nga ana e ish-ortakut të tij dhe personave me të cilët ai u kishte besuar apo kishte kryer transaksione me kompaninë DAM SHPK. Kjo është vetëm një pjesë e gjetjeve të hetimit të prokurorisë së posaçme, sepse ndaj zotit Berberi ka jo vetëm një çështje hetimore të dytë të çelur nga ana e prokurorisë së posaçme, por nga ana tjetër janë sekuestruar një numër i lartë tenderash të rrugëve, të cilat nga verifikimet paraprake kanë rezultuar me flamuj të kuq, çka do thotë që hetimi nuk është kufizuar vetëm tek zoti Berberi, por edhe tek zyrtar dhe ish-zyrtar të Autoritetit Rrugor Shqiptar, por edhe është duke u hetuar ndërkohë roli i Ministres së Infrastrukturës dhe Energjisë, zonjës Belinda Balluku. Po, ndërkohë, Klodi, SPAK ka përfunduar hetimet për koncesionin e sterilizimit dhe u ka komunikuar zyrtarisht akuzat personave të pandehur. Çfarë ndodhi gjatë seancës? Atëherë, ditën e sotme janë ftuar një nga një të gjithë personat të cilët ishin nën hetim për koncesionin e sterilizimit, një koncesion me afat 10 vjeçar me vlerë 100 milion euro. Zyrtarisht atyre ju janë komunikuar akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumentave dhe konkretisht nën akuzë zyrtare ka përfunduar ish zëvendës ministri i Shëndetësisë Klodian Riepaj. Po ashtu i është komunikuar akuz Ilir Rapajt, biznesmen i cili ka fituar 40% me kompaninë e tij të koncesionit të sterilizimit. Nën akuzë është vend Genc Biraziri, Marcela Serjanaj, Arben Gjata, Naila Ajazi, Petro Mersini dhe Sajmir Kadiu. Të gjithë janë të pandehur në lidhje me këtë koncesion, ndërkohë që duhet theksuar që Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ju drejtua së fundmi gjykatës për të kërkuar shtyrje të afatit të hetimit duke pretenduar se kishte edhe disa veprime të tjera të cilat i konsideronte të domosdoshme dhe të vlefshme për përfundimin e këtyre hetimeve dhe zbardhjen e së vërtetës, por gjykata nuk i miratoi afatin 3 mujor, por i miratoi gjysmën e këtij afati 1 muaj e 15 ditë dhe pikërisht ditën e sotme ky afat përfundonte, çka do thotë prokuroria e posaçme ishte e detyruar që t'u komunikonte akuzat zyrtare këtyre personave, pra të pandehurve. Të gjithë pandehurit janë pyetur nëse kishin diçka për të shtuar, por ata kanë deklaruar se i kanë dhënë shpjegimet e tyre në deklarimet e mëhershme. Ndërkohë, ish ministri të Shëndetësisë Ilir Beçaj
pritet i komunikohet zyrtarisht akuza e shpërdorimit të detyrës kryer në bashkëpunim, pra të jetë zyrtarisht i pandehur të hënën, sepse ditën e sotme, si pas komunikimeve që avokati i tij Ermal Yzeiraj ka patur me prokurorinë e posaçme, ka patur të pamundur të paraqiteshin orarin e përcaktuar, dhe ditën e hënë, gjatë një kontakti telefonik që kam patur me avokatin Yzeiraj, më ka konfirmuar që do të paraqitet bashkë me ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj, për të njohur zyrtarisht me akuzën, që ka do të thot automatikisht Ilir Beqaj nuk është më personën e tim, por i pandehur, ndërkohë që zoti Beqaj, krahas koncesionit të sterilizimit, është duke u hetuar edhe në ndyshimet për abuzime me fondet e Bashkimit Evropian në kohën kur drejtonte agjensinë Saspak, si dhe me përlidhje klienteliste me kompanitë farmaceutike. Po, shumë faleminderit Klodi për gjitha informacionet. Faleminderit juve.